fjalën një parë, e ndjekim. Më mbrëma doktor Berisha. Edi Rama mbajti të dielën një tubim që e titulloi takime bashkat dëtarët tanë në Greqi. Në pamje të parë, çdo gjë është në regull. Kryeministri i një vëndi, jo vetëm që ka të drejtë, por mbi të gjitha e ka për detyrë të takojë bashkat dëtarët e ti, kudo që ata janë. Qoftë ky edhe si takim i një preludit fushatës elektorale. Vetëm se nuk arritëm të kuptonim se përse në një takim me shqiptarët e Greqisë, Edi Rama merë rreth 3.000 militantë dhe patronazhistë Partisë Socialiste me vete, që nevoj kishte për të mbushur me çdo kusht një palat disa mirash, me njerëz të ardhur nga Shqipëria në kryeqytetin grek ku jetojnë e punojnë afro gjysmë milioni shqiptarë. Për kë ishin mesazhet e tij dhe pse e bëri ai këtë takim? Gjithsesi, një kryeministër mbi të gjitha ka bërë detyrë të shpjegojë përpara bashkëdhëtarëve të tij se çfarë ai ka bërë për të mirën e tyre. Çfarë arritjesh ka ai? Çfarë suksesesh? Çfarë përpjekjesh ai ka bërë? Çfarë meritash ka shfaqur për të qenë me kokën lart në takimin me ta, siç edhe ai vetë shpjegoi. E pra, ajo që dëgjua nuk ishte vetë se i njëjti stil fjalimi ku ai shfaqet si baba i kombit, me të gjithë padrejtësitë që mban mbi supe dhe ku të gjithë të tjerët nuk e kuptojnë, madje për fat keq i bien qaf. Po ta zhveshësh fjalën e tij nga referencat historike, shprehjet më shumë populiste se patriotike. Frazën e zgjatur ku forma dhe jo përmbajtja mbretëronte. Shumë pak ngelet thelbi i vërtet i mesazhit sinqert, me të cilin ai drejtoi vëllezërve dhe motrave tona që jetojnë në Greqi. Së pari, ndërsa i drejtoi pjesëmarrësve në takim dhe fliste për misin shekullore me shqiptarë greke, pikërisht një vit më parë, i njëjti Edi Rama hodhi brutalisht nër standardin demokratik të zgjedhjeve vendore në Shqipëri, duke arrestuar me dëshmi të montuara kandidatin dhe sot kryetarin e bashkisë Simarës. E pra, nuk mund të flasësh për miqësitë të ardhme të përbashkët evropiane kur ti shkatron vlerat thelbësore të familjes evropiane. Zgjedhjet e lira demokratike dhe sistemin gjyqësor realisht të pavarur dhe të pakapur nga qeveria. E ndërsa marrëdhëniet mes dy qeverive, jo midis dy vendeve, janë në ditën tonë më të errët, pikërisht dhe vetëm prej Edi Ramës, asgjë nuk ju tha pjesëmarrësve për këtë çështje. Asnjë premtim konkret, asnjë angazhim konkret se çfarë do të bëjë ai personalisht për t'i ngritur, për t'i ringritur këto marrëdhënia. Madje as të shkuara të haruara. Ah, më falni, përveç një pusulle që do t'i lërë Mitsotakisit në nder, kur ai do t'ikte i lënduar nga keqkuptimi dhe ku do t'i kujton dhe këtit fundit të ardhen për bashkët evropiane, por pas një pendes për të tashmen që tashmë e ka shkatruar. Edi Rama përmëndi disa herë me tonet forta patriotike ligjin e luftës, që në fakt ishte i te kaluar dhe duhet te kaluar. Por nuk guxoi të përmendte çamërin dhe as çamët në fjalimin e tij. Ky patriotizëm gjysmë i tipit, po ta them, po në fakt s'po ta them, është thellësisht i panevojshëm, madje edhe pa vend. Edi Rama u kujdes të rishpallte si strategjike marrëdhënien e tij me Greqinë. Ironike dhe qesharake në të njëjtën kohë, pasi për pikërisht të dekadë kur ai ka qenë kryeministër, strategjinë e ka gjetur më së shumti në lindje, në orientin e mesëm e të largët, e po mos kishtë qenë lufta, strategjinë do të kërkonte dhe të merte në Siberi, atje ku partia është shtetë dhe shteti është parti. Edi Rama lëvdoj emigrantët shqiptarë, që me sakrificave të panumërta, ja kanë dalë të integrojnë ndershmërisht saj punës dhe përpjekjeve tyre në shoqërinë dhe ekonominë greke. Në fakt,
në fjalimin e ti për më tepër se një ore, këto ishin frazma, fazat e vetë me vënd, po të mos të dirës se nga goja e kuj dolën. Në 10 ditët e fundit, më shumë se 1 milion shqiptarë kanë braktisur Shqiprinë, sepse këtu vënd për ata që punon në ndeshëm, për atë që sakrifikon, për atë që do tjetoj në dignitet, këtu vënd në Shqiprinë tonë të dashur nuk ka. E pasi qeveria ti ka sjell migracionin biblik shqiptarë në Greqi, Itali, në Angli dhe gjithë vëndet e botës, Edi Rama lavdoron atë që shteti grek, pra jo shteti shqiptar dhe jo qeveria e tij, por shteti grek u ka krijuar mundësinë të jetojnë ndeshmërisht në një tokë që nuk është as e tyre, larg familjeve tyre, sepse shteti i tyre am. Shteti i Edi Ramës i ka përzën ditën për diell. Fshesa e zezë që Rama e kujtoi shqiptarëve në Evropë tashmë është kthyer në fshesën e përditshme, e përvitshme rilindase për shqiptarët e Shqipërisë. Edi Rama premtoi një program mbështetje për emigrantët e Greqisë më gjerë. Po shikoni premtimet e tij në vitin 2017. Kjo që do të lexoj është pjesë nga programi i qeverisës i Partisë Socialiste 2017. Në këtë kuadër do të fillojë një reformë institucionale dhe ligjore e cila do t'i japë kësaj pjesë të shoqërisë, diasporës, të drejtën e votës atje ku ajo banon. Ky proces do të paraprihet nga ndërtimi i strukturave shtetërore dhe brenda gjysmës së parë të mandatit qeverisës do të përfundojmë procesin e regjistrimit të shtetasve tan jashtë vendit për t'i dhënë mundësinë shqiptarëve me banim jashtë vendit të ushtojnë të drejtën e tyre të votës në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Ja pra çfarë deklaronte Edi Rama 7 vite më parë. Ja pra që krisma ka patur, së paktë në vitin 2017. Dhe në fakt janë krismat e mashtrimit të madh me votën e emigrantëve. E ka premtuar për emigrantët për para 7 vitesh dhe do vazhdoj të premtoj për sëri sa herë t'i teket. Ta premtoj, por jo për ta realizoj, sepse ai dhe Partia Socialiste ka frikë nga vota e emigrantëve, nga ata që jetojnë me ndershmëri dhe kërkojnë të qeverisë ndershmërisht, nga ata që kërkojnë që të mos t'i vitë të ardhmja, të mos të më përkëmben, të mos burgosen pa drejtë. E që për momentin këdo e gjenë kudo, por vetëm në Shqipërinë e Edi Ramës nuk e gjenë. Të nderuar qytetarë, takimi i djeshëm ishte për shqiptarët tu, sepse shqiptarët e Greqisë e bojkotuan atë masivisht. Takimi ishte për të haruar korrupsionin, hajdutrin brutale, zhbërjen e Shqipërisë, emigracionin asfiksues, rrëmbimin e tokave dhe pronave në ditën për diell, drejtsinë telekomanduar dhe sa e sa të zeza që ai dhe qeveria e tij po i punon këtij vendi. Takimi ishte për të projektuar një forcë imagjinare që ai nuk e ka dhe nuk ka për ta patur. Kështu veproi dhe Ramiz Dalia në tubimin e tij famkeq më një herë pas dy kurrikut 90 pas ngjarjeve të ambasadave. Kështu veprojnë regjimet kur afrohet fundi. Populizmi dhe nacionalizmi, siç thotë dëshpreha, është streha e fundit e maskarenve. Fitore për Partinë Demokratike. Mirëmbrëma të gjithëve.